Dua të kthejmë edhe njërë deklaratës kryeministrit që tha se në këtë situatë, në këtë krizë ekonomike, kanë përparësi disa shtresa në nevojë, si që janë pensionistët, zjarë fiksit, të cilve do të rriten pagat edhe pensionet. Dhe për pedagogët është pak e tepërt në këtë situatë. Ju e shihni me vend këtë deklaratë të kryeministrit Ka në një këtë krizë ekonomike kur ka shtresa të tjera që ka nevojë për ndihmë ekonomike. Pse nuk pritet, po themi, sa të mbarojë kjo situatë dhe pastaj të kërkoni? Shiko, problemin e minimumit jetik apo të varfërisë në Shqipëri është kryeministri, është qeveria që duhet ta zgjidhë, jo universitetet. Ne themi që pagat tona duhet të rriten sepse janë në nivelin më të ulët, janë në një nivel e kemi theksuar vazhdimisht më të ulët në Evropë, më të ulët në rajon dhe duhet të rritet që të rritet cilësia e universitetit, duhet të rritet pagat tona. Ndërsa, unë shoh që qeveria dhe kryeministri veçanërisht kohët e fundit për t'ju kundër vend proteste son ka po nxjerr disa po bën propagandë që bën zakonisht qeveria që t'u thot njerëzve t'u thot varfër shikoni se këta i kanë rrogat e larta dhe duan t'i rrisin akoma ndërsa ju nuk keni nuk është fajon pse në Shqipëri ka varfëri. Varfërinë duhet ta zgjidhë qeveria. Ne kërkojmë rritjen e cilësisë së universitetit. Natyrisht që pedagog nuk në si vend botës nuk janë në shtresën e të pasurve, por ama janë tek shtresa e mesme. Këtu në Shqipëri? Në Shqipëri kanë qenë në shtresën e mesme dhe po bien, po është flas për pjesën më të madhe të pedagogëve, për pjesën ndërmuese të stafeve akademike. Po pse pjesa në tjetër ku i gjen ndjera, paratë që nuk është e varfër janë nga për ato që shtresën e diskutuam edhe këtu sot, se ku i gjen paratë. Që abuzojnë me studentët. Jo, nuk është ajo rrëma kryesore, janë të zgjedhurit që marrin projekte punojnë me qeverinë dhe pastaj ndjekin vallën e qeverisë kur vjen puna për gjërat e tilla kur ne ngrem.